Punimet për momentin janë ato vazhduan nga kilometri 0 deri te kilometri 2700. E po bëjmë disa vene ku është shëm pjesa skarpoc, po pastrojmë deri në momentin që të lirohet pjesa rrusit bëhen minat edhe të lirojmë rrugën për Dukagjin. Rreshit krijojnë vazhdimisht sidomos këtë dimën do të krijojnë në përgjithësi do të krijojnë shkepje për shkamive, pjesa që është rreshpe, vartë të strukturat të kësë. Në lirohet edhe rruga, punojmë edhe me kapacitet më të plot. Yeah, I have to